Zonja dhe zotrin, mirë mbroma, mirë se vini në edicionin qendror informativ këtu në ekranin e News 24. Në lajme do të ndiqni. Diplomati amerikan David Wisner në një intervistë për gazetën Panorama shpreh se reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe se lufta kundër korrupsionit është jetike. Ndryshimet në qeveri, kuvendi do të zhvilloj nesër një seancë të jashtëzakonshme në orët në vijim prite që presidenti Begaj të firmos dekretet. Drejtuesi i prokurorisë të Vlorës Aurel Zarka është arrestuar nga SPAK. Me të në pranga janë vënë edhe një ish oficer gjyqësor dhe një avokat. Policia ka zbardhur vdekjen e biznesmenit në Det, sipas saj bashkë me një tjetër person 52 vjeçari tentonin që të vendosin triton në një anije, por ju shpërtheu aksidentalisht. Protest në aksin Thuman Kashar, banorët e zonës bllokojnë rrugën dhe përleshen me policinë. Tjetër viktimë në galeritë e Kromit, minaturi 31 vjeçar humb jetën duke manovruar kamionin e ngarkuar me mineral. Presidenti Erdogan paralajmëron, mund të ndërhyjmë në Izrael, duaj që të jemi të fuqishëm për të parandaluar ato që po bëhet me palestinezët. Vjojmë të me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Në një intervistë ekskluzive për gazetën Panorama, i ngarkuar i Amerikan me punë në Shqipëri, zoti David Wisner flet për raportet dypalshe midis SBA-s dhe Shqipërisë, si dhe për mbështetjen e vazhdueshme të SBA-s për demokracinë, sundimin e ligjit dhe reformën në drejtësi. Wisner thekson gjithashtu rëndësinë e aderimit të Shqipërisë në NATO. Në përfundim, ai falenderon shqiptarët për mikpritjen dhe njofton pasardhësen e tij, diplomate Nancy Van Horn. I ngarkuari amerikan me punë në Republikën e Shqipërisë, shkëlqësia e tij zoti David Wisner shprehet ekskluzivisht për gazetën Panorama mbi raporte dypalshe mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, për raportin e vendit tonë me aleancën më të madhe ushtarake o politike në botë NATO-n dhe temat të tjera. Sipas zotit Wisner, përparësitë e interesimit amerikan në Shqipëri përfshin mbështetjen për demokracinë, sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit dhe zbatimin e pakthyeshëm të reformës në drejtësi. Jemi krenar të mbështesim reformën në drejtësi të Shqipërisë, e cila sapo mbushi 8 vite nga miratimi në parlament. Vazhdojmë të shohim institucionet e drejtësisë teksa bëhen më të afta, më të pavarura, madje edhe më llogaridhënëse. Jemi krenar që jemi partner të Shqipërisë në këtë përpjekje që është jetike për demokracinë e saj dhe eventualisht për vendin e saj në BE. Zoti Wisner shpreh se përparësitë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri janë të qarta dhe ato vendosen nga nivelet më të larta në Washington. Përparësit tona janë të qarta dhe përfshin mbështetje për demokracinë shqiptare me punën e përbashkët për të forcuar institucionet demokratike dhe sundimin e ligjit, përfshirë në përmjet zbatimit të pakthyeshëm të reformës në drejtësi dhe luftën jetike kundër korrupsionit, për mbrojtjen përfshirë në përmjet edhe më shumë lidhjesh dypalshe dhe si aleatë në NATO, si dhe për biznesin, duke punuar së bashku për të krijuar mundësi reale për bizneset amerikane dhe shqiptare që të krijojnë vendet e punës që nevojiten dhe të bëjnë Shqipërinë një vend më të begat për të gjithë qytetarët e saj. Diplomati i rëndësishëm amerikan vlerëson raportet e vendit tonë me NATO-n dhe rithekson garancinë amerikane për respektimin e nenit 5 të NATO-s për çdo vend të aleancës. Amerika është më e sigurt për shkak të NATO-s, Shqipëria është më e sigurt për shkak të NATO-s, Europa është më e sigurt për shkak të NATO-s, prandaj 68% e shqiptarve bien dakord se Shqipëria duhet ta përmbush premtimin për të kontribuar 2% të prodhimit të brendshëm bruto për shpenzimet për mbrojtjen. Prandaj 90% e shqiptarve mendojnë se të ardhmes i shërben më mirë që një antar i NATO-s, duke pasur parasysh sfidën që paraqet Rusia si dhe Kina, tani më shumë se kur antarët e aleancës duhet të jenë të përkushtuar politikisht, financiarisht dhe ushtarakisht, duke u siguruar që NATO të mund të përballet me sfidat e kohës sonë. Në fund të mandatit të tij, zoti Wisner njofton se cili do të jetë zëvendësi i tij që vjen nga një përvojë diplomatike në Ukrainë, Armeni e Rusi, ndërkohë që pritet kalimi në Senatin e emëruarit të ri ambasadorit David Kostelancik. Pasardhësia ime do të jetë një diplomate e aftë, Nancy Van Horn. Ajo vjen me përvojë shumë të madhe në Tiranë, pasi mes detyrave të tjera që kam mbajtur, ka punuar në Ukrainë, Armeni dhe Rusi. Kam punuar me të dhe mund të flas nga përvoja ime për talentin, dedikimin dhe përkushtimin e saj
për partneritetin e SBA Shqipëri. Në përfundim të intervistës për gazetën Panorama, i ngarkuari i Shteteve të Bashkuara me punë në Republikën e Shqipërisë, shkëlqësia e tij zoti David Wisner, falenderoi Shqipërinë dhe shqiptarët për një vit të paharrueshëm. Ai tha se është i prekur nga mikpritja dhe miqësia që të gjithë shqiptarët tregojnë ndaj amerikanëve. Ditën e sotme është mbajtur protesta e radhës për aksin Thuman Kashar. Do të lidhemi tani me kolegen Rovena Cerka për më shumë detaje. Rovena, të përshëndes. Çfarë mund themi për protestën e ditës së sotme, nga ana tjetër çfarë kërkojnë edhe banorët? Ishte një protestina e cila zgjati rreth 60 minuta që nga nisja e saj u shënua një incident i cili në fakt ishte i vetmi, ku efektivet e policisë kanë hedhur spray me specdiegës në drejtim të protestuesve në mënyrë që ata të largoheshin. Diçka e tillë nuk është bërë mundur, siç mund të shohim nga ana e efektivëve të policisë janë vendosur këto barriera të cilat tashmë janë shkulur nga protestuesit, është vendosur ky mur rrethues me tela për të bërë të pamundur aksesimin e tyre në autostradën Thuman Kashar. Aty ku ndodhemi ne në këtë moment është pikërisht vendi ku ndodhej rrethrotullimi i Thumanës më herët, duke bërë kështu një ndërprerje të rrugës së vjetër të aksit Thuman Kashar me zonën e aksesueshme nga ana e rrugës së vjetër. Dhe ajo që kërkojnë pikërisht qytetarët është që pikërisht në këtë aks të ketë një mënyrë për të lidhur të gjithë banorët e zonës me autostradën e re, e cila tashmë ka traun me pagesë, e cila shkon deri nga 270 lekë dhe mbi 500 lekë të reja për automjetet të cilat do të kalojnë. Dhe ajo që kërkojnë qytetarët në këtë moment është që ata të kenë akses në këtë autostradë, qoftë edhe me pagesë, pasi shprehen se janë të dëmtuar jo vetëm për lëvizjen e tyre të lirë, por edhe pengimi tregtar. Ajo që është më shumë për të shënuar nga ana e tyre është se më të dëmtuarit janë të gjitha bizneset. Ne e theksuam edhe më herët në lidhjen e mëparshme që kur automjeti i News 24 erdhi pikërisht për të ndjekur këtë protestë, vumre se aksi i vjetër nuk kishte pothuajse fare qarkullim. Çka është një dëshmi e hapur se të gjitha bizneset e kësaj zone, të cilat ishin aksesueshme nga të gjithë qytetarët që nga Tirana i drejtoheshin në fushkrujes, tashmë nuk kanë akses. Mirovena, faleminderit për gjitha detajet që përcollen në lidhje me këtë zhvillim të ditës së sotme. Kishim një ndërprerje të shkurtër. Rovena, faleminderit sërish. Mirë, do të ecim më tej me të tjera zhvillime. Presidenti i Republikës Bajram Begaj pritet që të dekretojë të martë ndryshimet në qeveri pas propozimeve të kryeministrit Edi Rama. Menjëherë pas shpalljeve të dekreteve presidenciale, do të zhvillohet seanca e jashtëzakonshme parlamentare ku do të votohen ndryshimet në ekzekutiv, si dhe kryetarja e re e kuvendit Elisa Spiropali. Presidenti i Republikës Bajram Begaj pritet të thotë fjalën e tij mbi propozimet e kryeministrit Edi Rama për ndryshimet në qeverinë ditën e martë. Mësohet se presidenca ka nisur procesin e verifikimeve të emrave të propozuara për ministra. Pas verifikimeve përkatëse, kreu i shtetit do dekretojë ndryshimet në qeveri. Kushtetuta e bën të qartë se ministri emërohet dhe shkarkohet nga presidenti i Republikës me propozim të kryeministrit brenda 7 ditëve, ndërkohë që dekreti shqyrtohet brenda 10 ditëve nga kuvendi. Kryeministri Edi Rama, pasi bëri publike në Kongresin e Partisë Socialiste ndryshimet në kabinetin që drejton, shkoi menjëherë në zyrën e presidentit Begaj, ku personalisht i dorëzoi propozimet. Taulant Balla është propozuar të marrë detyrën e ministrit të shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Ervin Hoxha propozohet për ministri i brendshëm, Petrit Malaj si ministri i financave dhe Piro Vëngu ministri i mbrojtjes. Seanca e zakonshme për votimin e dekreteve presidenciale, por edhe të kryetares së re të kuvendit Elisa Spiropali, ishte parashikuar të zhvillohej pas ditën e kësaj të hënë. Por mungesa e dekreteve të presidentit ka detyruar majorancën të shtyjë me 24 orë zhvillimin e seancës. Njoftimi për mbajtjen e seancës pas ditën e së martës në orën 18 u bën në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në mbledhjen ku mori pjesë kryeministri Edi Rama, u bë prezantimi kreu të ri të grupit socialist Niko Peleshi, i cili deri më tani mbante postin e ministrit të mbrojtjes. Mësohet se Rama, pasi ka falendëruar ministrat Balla, Peleshi dhe Mete për punën në drejtimin e ministrive të brendshme, mbrojtjes dhe të financave, bëri prezantimit e tre ministrave të rinj, ka theksuar se ndryshimet në qeveri erdhën si nevojë forcimit të grupit parlamentar për gjatë muajve të fundit deri në zgjedhjet politike të vitit ardhshëm. Në mbledhjen e grupit rënë në sy mungesa e Ervin Metes, që u shkarkua si ministër i financave.
Burimet bëjmë dije se krye socialisti ka kërkuar angazhimin maksimal të të gjithë deputetëve në teren dhe takime me qytetarët. Do të shojmë tani live me zotin Lul Zimbasha, i cili po zhvillon një atakim me strukturat e demokratëve euroatlantike. Ndjekim. Kërkohë sot, gjithë jemi njërë me lajmin, se si pas procedurave të rregullta, pas depozitimit të rekursit tonë në gjykatë lartë për një tjetër pjesë të pazarit e diramës me Sali Berishën, që ishte vendimi skandalos dhe kriminal, në kuptimin penal të fjalës, i tre gjyqtarëve të apelit me 11 qershor, ky rekurs tashmë edhe zyrtarisht sipas procedurave është referuar nga gjykata apelit në gjykatë lartë dhe presim që çështja e ditës të caktohet edhe trupa që do ta marr në shqyrtim. Dua t'ju informoj se edhe në këtë drejtim angazhimi ynë është i plot, në radhë parë për aspektin juridik, në radhë dytë për gjithë aspektet tjera që kanë bënë me kontekstin publik dhe ndërkombëtar të kësaj çështje që është minim i pastër i demokracisë. Minim i demokracisë i cili t'jemi fare të drejtë nuk mund ndodhte vetëm prej Sali Berishës, është një produkt i përbashkët i Edi Ramës dhe Sali Berishës, natyrisht dhe lejtnantëve tyre nga Belinda Balluku me shok e të tjerë. Po kthehemi prapë tek ajo që po ndodh, sepse mesazhi për qytetarët me të vërtet ka anën e vetë të zezë, sterë të zezë. Dhe është një mesazh i cili është dhënë në mënyrë të përsëritur. I kthehemi dhe i rikthehemi, do t'i rikthehemi derisa ta shlyem këtë njollë të zezë të vendosur në historikun e Partisë Demokratike të Shqipërisë nga një grusht deputetësh të dalë me votat e demokratëve, por që në fakt nuk e meritojnë tjena as antar të Partisë Demokratike, jo më deputetë saj. Kam fjalën për ata deputetë që votuan amnistin për të liruar 117 korruptuar të Edi Ramës. Njerës që kanë vjedhur fonde publike, njerës që kanë falsifikuar tendera, njerës të përfshirë në afera korruptive, madje dhe njerës të përfshirë në vjedhje votash të Partisë Demokratike, të liruar me votat e këtyre deputetëve, të dalë me përpjekjen sakrificën e demokratëve, gjithë se cilit për jush dhe atyre që përfajsoni. Ndërkohë që kanë lënë në ndjekje penale qindra, jo dhjetra, qindra protestus, që e dim fare mirë, shumica për jush vazhdoni të evidentoni, të sillni në vëmendje, protestus të Partisë Demokratike që janë ngritur kundër, pikërisht kundër këtij korrupsioni dhe kundër kësaj qeverie. Është e qartë pra për të gjithë që kemi të bëjmë me një pazar të pastër. Sali Berisha e ka shitur ndeshjen akoma pa filluar. Sa i takon atij, për hallin e tij, për tekat e tij, le të ri edhe 4 vite tjera Edi Rama. Por halli i tij nuk është halli i demokratëve, e nuk do të jetë halli i shqiptarëve. Halli i shqiptarëve ka një pikë të përbashkët që është Edi Rama, koka e këtij tumori gjigant në trupin e Shqipërisë. Ai është fakt tumori, ministrat janë metastazat. Prandaj, hiq një metastaz, del një tjetër, nuk ka pikë rëndësie. Në fakt, edhe rokada e ditës djel me anonimët e futur në qeveri, nuk është gjë tjetër vetëm një syshkelje cinike për gjigja Edi Ramës ndaj teatr kërkesës të teatr opozitës të Sali Berishës për qeveri. Mirëndoqëm zotin Basha në një takim me strukturat e demokratëve euroatlantik, ndërkohë do të ecim atë me të tjera zhvillime. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta thotë se ndryshimet e fundit në qeverinë Rama nuk do të sillin asgjë sa kuq e keq as sipas tij është kryeministri. Meta shton se me veprimet e fundit të Ramës u ekzekutua Partia Socialiste, duke ngritur në pozicione të rëndësishme persona anonim. Presidenti i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, shprehet se ndryshimet e fundit në qeverinë socialiste nuk do të sillin asgjë të re, sa kohë e keqja e këtij vendi është Edi Rama. Sipas tij, kryeministri të dielën ekzekutoi PS-n, duke sjellë në poste të rëndësishme persona anonim. Ekzekutoi përfundimisht Partinë Socialiste. Ndryshimet janë tregues i kalbëzimit të qeverisës. Janë një përpjekje për të krijuar iluzionin se diçka po ndryshohet,
pa dyshim që janë Ilari Hasapesh edhe brenda vetë Partisë Socialiste, hiqen disa persona të cilët kanë patur një kontribut apo një karrierë të caktuar politike në atë parti, edhe vendosen disa anonim të cilët do të firmosin pa asnjë kusht, pra në raport me kërkesat e ligjit apo të kushtetutës, gjithçka që do të kërkojë Edi Rama. Duke komentuar emërimin e Elisas Spiropalit, Meta tha se kuvendi i Shqipërisë është kthyer në një noter të veprimeve të kundralishme të qeverisë Rama. Për sa i takon spiropalizimit të kuvendit, nuk ka asnjë surprizë, sako ky institucion prej kohësh është kthyer në një noter të rëndom të qeverisë, shkelës flagrant i të drejtave kushtetuese të opozitës, mohues i transparencës dhe llogaridhënies, që vetëm kjo zoj mund ta bëj, sigurisht që vetëm se kërkon të formalizoj azhësimin total të parlamentarizmit që nuk mund të arrit dot. Komente me ta bërje edhe për ministrin e ri të brendshëm si dhe atë të mbrojtjes. Dhe asnjërisi nuk pritet nga kandidati i ri për ministër, një ish funksionar i policisë rrugore, i panjohur edhe për vetë kryesin e Partisë Socialiste. As drejtori i portit të Durrësit, hambarit që mblidhte dhe shërbente si pikë tranziti për trafiku ndërkombëtar të kokainës në mbar botën dhe ikosisht një ndër autorët e alabarit me portin e Durrësit, s'mund të ndryshojë dot fytyrën e Ministrisë së Mbrojtjes. Përkundrazi, pritet ta ndot edhe më shumë atë. Aurel Zarka, drejtuesi i Prokurorisë së Vlorës, është vendosur në pranga me urdhër të Prokurorisë së Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Urdhër arrest nga SPAK është lëshuar edhe për Leriona Daupaj, magjistrate në shkollën e magjistraturës, ish oficer e policisë gjyqësore në Prokurorinë e Krimeve të Rënda dhe hetuese në BKH. Urdhër arreste janë lëshuar edhe për avokatin Radovan Çela dhe shtetasin Astrid Vladi. Sipas informacioneve paraprake, dyshohet se të akuzuarit kanë abuzuar me detyrën lidhur me një procedim penal. Ende SPAK nuk ka dhënë një informacion zyrtar se për çfarë çështje penale është arrestuar kreu i prokurorisë Vlorës, Aurel Zarka. Nga ana tjetër, sipas burimeve të pakonfirmuara zyrtarisht nga SPAK, mësohet se ka qenë zbërthimi i aplikacionit SkyECC që ka zbuluar se këta persona kanë komunikuar aty në lidhje me procedurën penale në fjalë që ka rezultuar në shkelje të ligjit. Pritet që SPAK të jap një njoftim zyrtar për më shumë detaje lidhur me operacionin e sotëm. Sali Berisha do të vijojë betejën ligjore në gjykatën kushtetuese. Këtë lajmë dha vajza e tij Argita Maltezi, e cila gjatë një konference për mediat tha se kanë bërë ankim në kushtetuese për masën detyrim paraqitje që ish kryeministrit ju dha në tetor të vitit të kaluar. Vajza e kryetarit të PD, Sali Berisha, Argita Maltezi, lajmëron se kanë depozituar ankim në gjykatën kushtetuese për vendimet e gjykatave ndaj babait të saj. Maltezi thekson se masa fillestare e detyrim paraqitje ka qenë në kundërshtim me kushtetutën. Kemi dorëzuar sot në gjykatën kushtetuese ankimin kushtetues në lidhje me masat e kufizimit të lirisë që janë vendosur ndaj kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berishës në 20 tetor të 2023-shit. Konkretisht masën e ndalim daljes nga vendi dhe detyrim paraqitje. Të gjitha shkeljet kushtetuese të pretenduara nga Maltezi dhe avokatet e saj janë në dosjen e dërguar në kushtetuese, ndërsa vajza e ish kryeministrit thotë se në asnjë moment nuk kanë qenë kundër hetimit të çështjes. Në këtë ankim ne kemi parashtruar shkeljet kushtetuese të kryera gjatë gjithë procesit nga SPAK dhe nga gjykatat, në injorim, në fakt në dhunim të plot të kushtetutës dhe ligjeve të vendit, të Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Kujtoj që ne kur nuk kemi kërkuar mos hetimin e çështjes. Akuzat e Maltezit u drejtuan edhe ndaj SPAK, kreu i të cilit si pasaj përdoret politikisht. Në asnjë rast nuk ka asnjë veprim hetimor që lidhet me Sali Berishën. Dhe prapë në fund, SPAK rekomandon vijimin e masës së arrestit. Pse? Sepse ky është urdhri politik dhe SPAK vepron sipas shkopit të dirigjentit. Raporti i dorëzuar nga SPAK evidenton zvaritje të hetimeve pa asnjë fakt të ri që të provojë çfarë do lloj shkelje nga kushdo, jo vetëm nga Sali Berisha dhe Amar Maltezi që s'ka shkelje, po kushdo tjetër
i përfshirë në vendimarrjen në atë që njihet si dosja e klubit Partizani, nuk ka kryer asnjë shkelje të çfarë lloji ligjit. Në gjykatën e Fierit ishte planifikuar që të mbajë sot seanca lidhur me kërkesën e Fredi Belerit për lirimin e parakushëm të tij me kurs, seancë që u shty për në datë 31 korrik për shkak të mungesës së dokumentacionit të duhur. Seanca e parë ishte planifikuar më 25 korrik, por edhe atë ditë nuk u mor asnjë vendim. Drejtoria e burgjeve nuk paraqiti raportin e vlerësimit pasi mungonte dëshmia e penalitetit. Edhe sot Beleri, i cili hyri në gjykatën e Fierit me pranga në duar, qëndroi vetëm 20 minuta në ambientet e saj dhe u kthye përsëri në burgun e sigurisë të lartë në Fier për shkak të mungesës së dokumentacionit. Kërkesa e Belerit për lirim me kusht vjen pas betimit të tij si eurodeputet në Parlamentin Evropian. Beleri ndodhej që prej muajit maj të vitit të kaluar pas hekurave dhe u dënua me 2 vite për korrupsion zgjedhor në zgjedhjet lokale të 14 majit. Zbardhet shkaku që i mori jetën 52 vjeçarit Armand Nelaj në det më datë 24 qershor në Sarand. Ngjarja u mendua fillimisht se ishte një aksident, por prokuroria dyshon se Nelaj në bashkëpunim me një shtetas tjetër po i vendosnin eksploziv një anije në portin e Sarandës dhe lënda plasëse ju ka shpërthyer aksidentalisht. Ai që fillimisht u mendua si një aksident që i mori jetën biznesmenit 52 vjeçar nga Saranda Armand Nelaj më 24 qershor, duket se ka qenë një tentativë e vetë viktimës për atentat. Policia ka zbardhur ngjarjen e cila ka rezultuar mjaft e rëndë. Armand Nelaj do të vendoste eksploziv në një anije në portin e Sarandës, por sasia e lëndës plasëse ka shpërthyer aksidentalisht duke i marrë jetën 52 vjeçarit. Si rezultat i veprimeve të thelluara të prokurorisë dhe punës hetimore, është arrestuar shtetasi Eridion Muho, i cili dyshohet se bashkë me shtetasin Armand Nelaj do t'i vendosnin një anije një sasi eksplozivi, por gjatë kohës që po bënin këtë veprim, sasia eksplozivit ju shpërtheu në duar. Fillimisht u tha se 52 vjeçari ishte veshur si polumbar dhe gjatë zhytjes në ujë i kishte shpërthyer bombula e oksigjenit, pistë kjo që u përmend si dyshime dhe në njoftimin e parë të policisë për këtë ngjarje. Sot në afërsi të portit detar të Sarandës, një polumbar ende të paidentifikuar dyshohet se i ka shpërthyer aksidentalisht gjatë zhytjes në det bombula e oksigjenit, ku për pasoj ka humbur jetën, thuhej në njoftimin e parë ditën e ngjarjes. Por pak orë më vonë, dyshimet për praninë e lëndës plasëse u shtuan, pasi ekspertët gjetën në vendin e ngjarjes pjesë metalike që nuk i përkisnin aparaturës së zhytjes, duke i çuar hetuesit drejt pistës së atentatit ndaj biznesmenit 52 vjeçar. Ekspertët përjashtuan shpërthimin e bombulës oksigjenit, pasi dëmtimi ka qenë shumë i madh, aqsa mjekëve u janë dashur orë të tëra për ta identifikuar. Ndërkohë, pas më shumë se një muaj hetime, rezulton se Nelaj ka qenë vetë autori një atentati të mbetur në tentativë, por ka mbetur vetë viktimë e tij. Armand Nelaj, 52 vjeç, ishte biznesmen prej 13 vjetësh në qytetin e Sarandës dhe zotëronte një kompani të mjeteve të rënda të ndërtimit. Sërish ngjarje tragjike në galeritë e Kromit, një 39 vjeçar humbi jetën në galerinë e Kromit në Kalimash të Kuksit. Mësohet se 31 vjeçari ishte duke manovruar për shkarkimin e kamionit me mineral kromi, por humbi kontrollin e mjetit. Për pasoi kamioni u përmbys duke e zënë poshtë dhe duke i shkaktuar vdekjen 31 vjeçarit. Në vend ngjarje mbërritën grupet e ekspertëve dhe të policisë për të hetuar dhe përcaktuar shkaqjet e ngjarjes së rënë që i mori jetën të rriut. Zhvendosemi tani në SBA, presidenti Biden po kërkon reformim të gjykatës së lartë, ndërsa kanë mbetur më pak se 100 ditë nga zgjedhjet. Paketa e ndryshimeve të propozuara u publikua sot. Do të lidhemi tani me gazetarin dhe kolegen e Zërit Amerikës, Menada Zaimi, për të mësuar më shumë. Menada, përshëndetje. Përshëndetje, Klevisa. Menada, çfarë propozon konkretisht administrata Biden dhe cilat janë shanset që këto ndryshime të miratohen në këtë kongres? Kevisa, presidenti Joe Biden po i kërkon kongresit që të vendos kufi në mandatin e 9 anëtarëve të gjykatës nga i përjetshëm që është aktualisht në 18 vjet. Ai arsyeton se kjo që do të bënte që përbërja e institucionit të ndryshonte me një farë rregullsie, duke vendosur një sistem pa
rashikueshmërie në procesin e emërimit të tyre. Duke se ka pak gjasa që propozimet miratohen me këtë kongres, kur balancat mes shumicës dhe pakicës janë të ngushta dhe kur kanë mbetur vetëm 99 ditë nga zgjedhjet. Por me këtë hap, shpia e bardh, po përpiqet që të shfrytëzojë zemërimin e rritje në mesin e demokratëve, lidhur me gjukatën, e cila përbëhet nga një shumicë konservatore prej 6 anëtarësh. Vitet e fundit, gjukata ka marrë vendime që kanë përmbysur vendime historike të saj, siç është ai mbi të drejtën e abortit, që ka qenë në fuqi prej dekadash. Zoti Biden kërkon gjithashtu që Kongresi të miratojë dhe një ligj që përcakton një kod etike për anëtarët e gjukatës për shkak të shumë pikpyetjeve të ngritura në këtë aspekt. Pas zbulimeve të lidhura me disa anëtarë të saj, mes tyre përmend gjykatin Clarence Thomas, i cili ka kryer disa udhëtime luksoze të paguara nga një mega donator republikan, apo mbi gjyqtaren Sonia Sotomayor, emruar gjatë administratës së presidentit Obama, e cila është përballur me një shqyrtim të hollësishëm pas njoftimeve se ndihmësit e saj shpesh nxisnin institucionet publike për të bler kopje të librave të saj. Presidenti Biden po i bën thirrje Kongresit që të miratojë dhe një amendament kushtetues për të anuluar vendimin e fundit historik të gjykatës lartë që përcaktoi se ish-presidentët kanë imunitet të gjerë nga ndjeka penale. Vendimi zgjat edhe më tej gjykimin e çështjes penale të ngritur nga një gjykatë federale në Washington kundër ish-presidentit Trump nën akuzat për të komplotuar për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020. Nga ana tjetër, ish-presidenti Donald Trump e ka dënuar propozimin e administratës Biden për reformën gjyqësorë, duke cilësuar atë një përpjekje të dëshpëruar të demokratëve për të luajtur rolin e arbitrit, siç tha ai. Ai e ka cilësuar si një përpjekje të demokratëve për të ndërhyrë në zgjedhjet presidenciale dhe për të shkatruar, siç thotë, sistemin e drejtësisë, duke sulmuar kundërshtarin politik. Menada, ndërsa po afrojnë zgjedhjet, si po e shohin ekspertët klimën politike në Shtetet e Bashkuara? Gjasat janë klevisa që tone tash përsohen edhe më tej me afrimin e zgjedhjeve. U duk sikur palët do të hynin në një dinamik krejt të re pas atentatit nga ish-presidenti Donald Trump më 13 korrik, duke u përqendruar më shumë tek ofertat e tyre sesa tek sulmet ndaj njëri tjetrit, kryesisht ato personale, gjë që nuk ka ndodhur. Për shembull, kandidati republikan për president Donald Trump a shpërsoi gjatë një tubimi në Minnesota tonet e tij ndaj zonjës Harris, kandidatës potenciale demokrate për presidente, e cilësoi atë viktimë të re dhe radikale të çmendur të smajtës. Nga ana tjetër, ajo tha, zonja Harris tha se ish-presidenti republikan Donald Trump është një zgjedhje mes lirisë dhe kaosit. Por ka përfaqësues politik, sikurse guvernatori i New Hampshire republikani Chris Sununu, të cilët po këshillojnë dyshën republikane Trump Vance që të përqendrohen tek politikat e tyre, në vend sulmeve personale, të përqendrohen siç thot ai tek çështjet që shqetësojnë elektoratin, pasi njerëzit thot ai janë të shqetësuar që nuk mund të paguajnë faturat, që nuk ndihen të sigur në shtëpinë e tyre apo në komunitetet e tyre, dhe këto janë çështjet që më shumë se gjithçka tjetër do të arrinin që të bindnin votuesit për të votuar Donald Trumpin në muajin nëntor, siç tha ai. Zonjën Harris e pret një javë ngarkuar me një ndalesë planifikuar elektorale në Atlanta të Georgjas, po kështu dhe zotin Trump me tubime zgjedhore në Pennsylvani, Nevada, Arizona. Klevisa mbetet për të parë se çfarë tonesh do të dominojnë atje. Por nisur nga ajo që shihet deri më tash, sulme do të vazhdojnë të jenë pjesë e diskursit të tyre politik. Menada, faleminderit shumë për gjitha detajet që përcollet. Të përshëndes nga Tirana. Faleminderit juve. Rikthemi tek zhvillimet në vend. Nga veriu në jug, Shqipëria ndodhet në luftë me flakët. Situata në fshatin Malshën Gjin është përgjegjësuar, ndërsa është kërkuar ndërhyrja nga ajri që zjarret të mos përhapen në rrugën që të çon drejt plazhit. Po ashtu situata paraqitet problematike edhe në masivin Pyor të Zavalinës në Elbasan dhe në malin e Gjër në Gjirokastër, ku ndërhyrja është e vështirë për shkak të terrenit malor. Nga veriu në jug, Shqipëria ndodhet në luftë me flakët. Situata në fshatin Malshën Gjin është përkeqësuar, ndikuar nga era e fortë dhe temperaturat e larta. Për pasoj, zjarri është përhapur në dy drejtime, mbi qytetin e Shëngjinit dhe në anën e Ranës së Hedhun, ku për shkak të situatës së rënduar dhe terrenit të thyer, është kërkuar ndërhyrje nga ajri. Aktualisht, për lokalizimin dhe mospërhapjen e flakëve në rrugën panoramike që të çon drejt zonës së plazhit, po operojnë 4 mjete zjarfikse.
Një vatër zjarje për masave të mëdha ka përfshirë një pjesë të masivit pyjor të Zavalinës në njësinë gjinar të bashkisë së Elbasanit. Vënia nën kontroll e flakëve paraqitet mjaft e vështirë për shkak se zjarri ka rënë në terren të thepistur malor. Zjarfikësit e Elbasanit ndodhen në vendngjarje dhe në ndihmë të tyre kanë shkuar edhe efektiv të forcave të armatosura, si dhe të emergjencave civile. Zjarri në masivin pyjor të Zavalinës është zjarri më i madh që ka përfshirë gjatë kësaj vere pyjet e qarkut të Elbasanit, ndërkohë që kërkohet të punohet me forca të shtuara për izolimin e tij. Zjarri i nisur në kurorën e gjelbër të parkut të Virojit gjatë paradites të SHN-s ka përfshirë edhe faqen e malit të gjerë. I favorizuar nga era dhe temperaturat e larta, zjarri është përhapur me shpejtësi duke bërë që një re e madhe tymi të përfshijë edhe qytetin e Gjirokastrës. Zjarfikësit e Gjirokastrës po operojnë për lokalizimin e flakëve, ndërsa kjo është e disata herë që mali i gjerë përfshihet nga flakët brenda këtij muaji. Pak minuta rreshje breshri kanë mjaftuar për të dëmtuar tërësisht prodhimet bujqësore në fshatin Zibër Burriz të Klosit. Banorët shprehen se dëmi më i madh është bërë në frutikulturë dhe të mbjellat të stinës, ndaj dhe i bëjnë apel Ministrisë së Bujqësisë që t'i ndihmojë për të kapërcyer këtë situatë të vështirë. Pak minuta rreshje breshri kanë mjaftuar për të dëmtuar tërësisht prodhimet bujqësore në fshatin Xhibër Murriz të Klosit. Më e prekur ka qenë zona afër qafës së Murrizit, ku afro 30 familje kanë mbetur këtë vit pa prodhime në frutikultur apo të mbjellat të stinës. Banorët shprehen se nga intensiteti i madh i breshrit të rënë pak ditë më parë nuk ka mbetur më asgjë, ndaj kërkojnë mbështetjen e Ministrisë së Bujqësisë për të kapërcyer këtë vështirësi. Dëmë s'kollë në si gjë as rusha, as mullës, derda, as kumullës, patate, dëmote, space, as si gjë më. Më ka bë dëmë kolosalit, më ka dëmtu mesin, më ka dëmtu dëmatët, më ka dëmtu patatën, më gjdo lojtë më si provatit tokës. Unë gërkej nga shteti, që të vejnë dërë. Po, me thonë drejten, dëmë janë është i dukshëm, si që shifë një dhe vetë, këtu s'ka gjela si gjë më. Ne me këtë bujqësin, si me thonë, merë në më shumë. Këta kena të ardhën, gjithë muni i vitit në ka shku dëmë. Për banorët nuk ka më kohë për mbjellje të dyta, ndaj ata shpresojnë që institucionet shtetërore të ndihmojnë për këtë fatkeqësi natyrore. Kreu i Departamentit të Mjedisit në Partinë Demokratike ja marë Bërmaltezi nga arresti i shtëpisë ku ndodhet. Shprehet se sipas Numbeo, Tirana është vendi i fundit në Europë për nivelin e lartë të ndotjes dhe jetesës. Nga arresti i shtëpisë ku ndodhet, ja marë Bërmaltezi, drejtues i Departamentit të Mjedisit në PD, thotë se sipas të dhënave të fundit të hartuara nga Numbeo, Tirana është e fundit e Europës sa i takon ndotjes dhe cilësisë së jetës. Tirana renditet e fundit në Evropë për indeksin e cilësisë jetës së hartuar nga Numbeo. Tirana e rion propagandës lë pas vetëm një kryeqytet provincial rus të quajtur Novosibirsk. Tirana penalizohet sidomos nga ndotja e cila konsiderohet alarmante. Edi Rama vjedh qindra milion euro për plerat, por pastaj fut zjarrin. Nuk ka fare incinerator dhe shërbysit e qeverisë mahniten me vjedhjen intelektuale. Maltezi thotë se sipas të dhënave të këtij raporti, çmimet e apartamenteve janë më të shtrejta se në shumë vende të Europës. Nëse cilësia e jetës është e ulët, të larta janë çmimet e pronave. Tirana vlerësohet si e 13-a më e shtrenjta në raportin çmim të ardhurave. Sipas fuqisë blerëse, një apartament në Tiranë kushton më shumë se në Myni, në Rom, në Londër, në Vienë dhe Berlin. Në Tiranë shpenzohen shumë kohë në trafik. Ajo që e hëtuç propagandën e Veliajt dhe Ramës për turizmin, pyjet orbital, rilindjen urbane dhe prallat e tjera, është se Tirana renditet shumë më poshtë kryeqyteteve të rajonit për cilësinë e jetës. Nxehti përvëlues që ka përfshirë vendin ka shtuar numrin e fëmijëve të prekur nga viruzat e stinës. Në pediatrinë e Beratit paraqiten 60 deri në 80 pacientë të vegjël çdo ditë, kryesisht me shenja të dehidratimit dhe të intoksikimit. Po ashtu nga ana tjetër, fluks të shtuar të pacientëve ka edhe në urgjencën e Spitalit të Pogradecit, ku pacientët paraqiten me temperaturë të vjella dhe rruf. Temperaturat e larta të muajit korike që vazhdojnë ende kanë krijuar një situatë të rënduar virale në
qarkun e Beratit. Çdo ditë pra reparti të pediatrisë në Spitalin Rajonal të Beratit paraqiten fëmijë nga i gjithë qarku, të cilët kërkojnë ndihmë mjekësore dhe paraqesin problematika të shumta shëndetësore në lidhje me virozat. Situata sigurisht që ka qenë ngarkuar, ku karakteristikë gjendjeve të paraqitura kanë qenë temperaturat e larta, çrregullimet gastrointestinale ku dominonin të vjellat. Gjithmonë ka qenë numër goxha i konsiderueshëm, domethënë minimumi ose mesatare ka qenë 60, po mund të shkonte më shumë. Fundjavët sigurisht që prerë janë më të larta, vinë me shenja të dehidratimit, me shenja të intoksikimit, me temperaturat e larta, me agjitime. Konfirmohet se janë shfaqur edhe raste me Covid. Sipas mjekëve deri tani ka pasur 19 raste me Covid-19 dhe 4 komplikacione të këtyre rasteve janë dërguar drejt të Spitalit të Tiranës për ndihmë të specializuar. Kemi pasur fëmijë me Covid, por ajo që duhet të theksoj është që ky Covid është një variant duket i Covidit të mëparshëm, por që nuk ka atë agresivitet që kemi pasur në kohë më parë. Ka temperaturat e larta, pak edhe në disa raste të rralla kemi pasur interesi pulmonar. Mjekët japin këshilla në lidhje me kujdesin që duhet të tregojnë prindit për fëmijët e tyre, ndërkohë që këshillojnë të mos dalin në temperaturat e larta. Nga ana tjetër, shefi i urgjencës në qytetin e Pogradecit thotë se ka raste të shtuara të pacientëve që paraqiten në urgjencë, kryesisht me infeksione të aparatit tretës, të vjella dhe temperaturë. Është një periudhë me fluks të rritur, kryesisht janë infeksione të aparatit tretës dhe aty të respirator, prezantojnë me bark, të vjella, temperaturë, rruf, koll, ka një fluks të rritur. Nga 60 deri 100, 150. Ka pasur edhe tampon pozitiv për COVID-19, por pak komplikacione. Kryesisht me temperaturë të moderuar, me dopë strupore dhe papreke pulmonare. Gjithashtu, fluks në rritje ka edhe pediatria e Pogradecit, ku sipas mjekëve paraqiten deri në 60 raste në ditë. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan paralajmëroi se Turqia mund të hyjë në Izrael siç ka bërë në të kaluarën në Libi dhe në Nagorno-Karabakh, por pa specifikuar për çfarë intervenimi bëhej fjalë. Ne duhet që të jemi shumë të fuqishëm në mënyrë që Izraeli të mos i bëjë këto gjëra në Palestinë. Sikurse kemi hyrë në Karabakh, sikurse kemi hyrë në Libi, ne mund të veprojmë gjashëm ndaj atyre, deklaroi Erdogan përpara anëtarëve të partisë së tij. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan paralajmëroi se Turqia mund të hyjë në Izrael, siç ka bërë në të kaluarën në Libi dhe Nagorno-Karabakh, por pa specifikuar për çfarë intervenimi bëhet fjalë. Erdogan kritik i ashpër i ofensivës së Izraelit në Gaza, foli për luftën përgjatë një fjalimi në të cilin ai lavdëroi industrinë turke të mbrojtjes. Ne duhet të jemi shumë të fuqishëm në mënyrë që Izraeli të mos i bëjë këto gjëra në Palestinë, sikurse kemi hyrë në Karabakh, sikurse kemi hyrë në Libi, ne mund të veprojmë gjashëm ndaj tyre, deklaroi Erdogan para anëtarëve të partisë së tij. Nuk ekziston asnjë arsye pse të mos e bëjmë këtë. Ne duhet të jemi të fuqishëm që të mund t'i marrim këto hapa, theksoi ai përmes një adresimi televiziv. Përfaqësues së partisë së Erdogan nuk ju përgjigjen kërkesave për më shumë hollësi mbi këtë deklaratë dhe as Izraeli nuk i komentoi ato. Në vitin 2020 Turqia dërgoi personel ushtarak në Libi për të mbështetur qeverinë e njohur prej Kombeve të Bashkuara atje. Kryeministri i Libis Abdulhamid al-Debag, i cili udhëheq qeverinë e Unitetit Kombëtar në Tripoli, gëzon për krahjen e Turqisë. Turqia e ka mohuar ndonjë rol direkt në operacionin ushtarak të Azerbajxhanit në Nagorno-Karabakh, por vitin e kaluar theksoi se është duke shfrytzuar të gjitha mjetet, përfshirë trajnimet ushtarake dhe modernizimin për të mbështetur aleatin e ngushtë. Si pasojë e ofensivës toksore dhe ajrore të Izraelit në Gaza, janë vrarë më shumë se 39,000 palestinez, raportojnë autoritetet shëndetësore palestineze. Shërbimi urgjencës britanike njoftoi se një burr është arrestuar pasi së paku 8 fëmijë u plagosën nga një 17 vjeçar me thik në veriperëndim të Anglisë të Hënën. Autoritetet thanë se u ka dhënë ndihmë mjekësore 8 pacientëve të plagosur me thik, të cilët u dërguan në 3 spitale të ndryshme, përfshirë një spital dhe fëmijësh. Gjendja e tyre shëndetësore është jashtë rrezikut për jetën. Policia tha se oficerët armatosur e kanë arrestuar një burr dhe i kanë sekuestruar një thik pas raportimit të incidentit. Në fjalë pak përpara mesditës. Nuk ka rrezik për publikun e gjerë, tha policia.
Kryeministra italiane Giorgia Meloni po zhvilloi një vizitë zyrtare në Kin, ku si pikë synim ka rritja në bashkëpunimit midis dy vendeve. Ajo nënshkroi një plan veprimi 3-vjeçar me homologun kinez, teksa Roma kërkon që të përmirësojë lidhjet tregtare me Pekinin, pasi u largua nga nisma një brez një rrugë nga qeveria e mëparshme. Kryeministra italiane Giorgia Meloni u zotua të dielën të rifilloi bashkëpunimin me Kinën, duke nënshkruar një plan veprimi 3-vjeçar gjatë vizitës së saj të parë zyrtare në Pekin, që nga marrja e detyrës. Meloni, e cila udhëheq një qeveri të krau të djathtë që nga viti 2022, e bëri njoftimin gjatë një takimi me kryeministrin kinez Li Qiang, teksa Roma kërkon të përmirësojë lidhje tregtare me Pekinin, pasi u largua nga nisma e presidentit Xi Jinping një brez një rrugë vitin e kaluar. Kryeministri italiane tha se udhëtimi i saj 5 ditor ishte një tregues i vullnetit për të filluar një fazë të re për të rifilluar bashkëpunimin dy palësh. Plani veprimit synon të eksperimentoj me forma të reja bashkëpunimi, shtoi ajo. Më vonë gjatë ditës, Meloni tha se një memorandum bashkëpunimi i firmosur mes dy vendeve përfshin sektor strategjik industrial si automjetet elektrike dhe energjia rinovueshme. Në një deklaratë të lëshuar nga zyra e tij, kryeministri kinez vuri në dukje dobin e ndërsjellët në bashkëpunimin mes ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme në fushën e ndërtimit të anijeve, hapësirës ajrore, energjisë së re, inteligjencës artificiale. Në vitin 2019, Italia u bë vetmi shtet nga grupi i 7 vendeve më të industrializuara të botës që ju bashkua nismës një brez një rrugë, por u tërhoqë vitin e kaluar në nëntrysnin e Shteteve të Bashkuara mbi shqetësimet për shtrirjen ekonomike të Pekinit, bën të ditur zëri i Amerikës. Qeveria e Melonit tha se marrveshja nuk i kishte sjellë përfitime Italisë, tregtia së cilës me Kinën në vitin 2023 me vlerë 80 miliard dollar ka anuar shumë në favor të Pekinit. Kina është partneri më i madh tregtar i Italisë jashtë BE-s pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në Venezuelë, presidenti Nicolas Maduro dhe rivalit i opozitës Edmundo González pretendojnë se të dy fitoren e kanë në zgjedhjet presidenciale të zhvilluara të dielën. Autoriteti zgjedhor i Venezuelës shpalli fitues presidentin Maduro për një mandat të tretë, por opozita e kundërshton. Shtetet e Bashkuara shprehen shqetësime serioze që rezultatet e publikuara shpallnin fitues presidentin Nicolas Maduro. Presidenti i Venezuelës Nicolas Maduro dhe rivali i tij i opozitës Edmundo González pretendojnë që të dy fitoren në zgjedhjet presidenciale pas një votimi të shënuar nga akuza për taktika të fsheta dhe incidente të izoluara dhune. Autoriteti zgjedhor i vendit tha pak pas mesnatës se Maduro kishte fituar një mandat të tretë me 51% të votave, pavarësisht nga sondazhet e shumta të daljes që tregonin një fitore të opozitës. Autoritetet venezueliane thanë se kandidati i opozitës González fitoi 44% të votave, megjithse opozita kishte thënë më parë se kishte arsye për të festuar dhe u kërkoi mbështetësve të vazhdonin të monitoronin numrimin e votave. Maduro, duke u paraqitur në pallatin presidencial, tha se rizgjedhja e tij është një triumf i paqes dhe stabilitetit dhe përsëriti pohimin e tij në fushat se sistemi zgjedhor i Venezuelës është transparent. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen shqetësime serioze se rezultatet e publikuara nga autoritetet zgjedhore të Venezuelës, të cilat shpallin presidentin Nicolas Maduro fitues për një mandat të tretë, nuk reflektojnë votat e popullit, deklaroi të hënën sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Është shumë e rëndësishme që secila votë të numërohet saktë në mënyrë transparente, që zyrtarët zgjedhor të shpërndajnë me njëherë informacionin me vëzhguesit opozitar dhe ata zgjedhor pas një vonesë, dhe që autoritetet zgjedhore të publikojnë të dhënat e detajuara të votave, theksoi Blinken. Washingtoni, i cili ka kundërshtuar zgjedhjen e Maduros si lider shteti edhe në 2018, i ka hequr sanksionet ndaj industrisë së naftës së Venezuelës në dhjetor të vitit kaluar, si përgjigje ndaj një marrëveshje të Maduros me partitë opozitare. Në përpjekje për të dhënë mesazhin që të rinë të qëndrojnë në Shqipëri, doktor Skerdi Lajt Faria, themeluesi i K-Day Hospital, i është përkushtuar ndihmës të mbajnë të rinë në Shqipëri. Me rastin e 18 vjetorit të djalit të tij, ai simbolikisht duroi 18 pemë për Tiranën dhe bëri thirrje që të rinë të kontribuojnë në zhvillimin e vendit. K-Day vazhdimisht angazhohet në nisma sociale në ndihmë të komunitetit.
Çdo ditë më shumë të rinjtë shqiptar kërkojnë të largohen nga vendi, duke e bërë kështu emigrimin një nga shqetësimet më të mëdha të shoqërisë shqiptare. Në përgjigje të kësaj situate, themeluesi dhe CEO i Kate Day Hospital, doktor Skerdilajt Faria, vazhdon me bindje nismën e tij të mbajmë të rinjtë në Shqipëri. Por këtë herë jo vetëm si një sipërmarrës i suksesshëm, por edhe si një atzetar dhe babai i përkushtuar, në mënyrë simbolike dhuroi për kryeqytetin 18 pemë me rastin e 18 vjetorit të djalit të tij, Gjergji. Po përpiqem që edhe Timbiri, lindur e rritur në Rom, ai ta ndjej Tiranën më tepër se sa Romën, sepse ky është qyteti im, është vendi im. Ndërsa ai u bën thirrje të rinjve që mundësitë i kërkojnë dhe e krijojnë në Shqipëri, vajza e tij Elena, edhe pse e lindur dhe rritur në Itali, mbështet misionin e të atit, duke vendosur të zhvendoset në Tiranë. Qëndroni në Shqipëri, qëndroni në këtë tokë, në vendin tonë, dhe kontribuoni, jo vetëm me mbjelljen e pemëve, po me shumë punë të tjera, me shumë mbështetje, me shumë përkrahje për Shqipërinë tonë, për familjet tona. Qershorin e vitit të shkuar, në kuadër të kësaj nisme, doktor Skerdi rriti pagat dhe bonuset për herë të dytë pas pandemisë për të gjithë punonjësit e Kate, numri i të cilëve i kalon 200 persona. Nga ana tjetër, Gjergji, me frymën e trashëguar nga jati, vendosi që këto pemë t'i mbjellë së bashku me 25 miqtë e tij italian, të cilët u shprehën. Është një gest i bukur që ndihmon komunitetin duke shtuar gjelbrimin. Është diçka që nuk e kam parë në vende të tjera dhe as në Itali të zhvillohet si një traditë. Kujtojmë se Kate ka qenë mbështetëse e nismës 1 milion pemë në kryeqytet, duke dhuruar qindra të tilla, si dhe është vazhdimisht e angazhuar në nisma të ndryshme sociale, si durimi i stolave për komunitetin, fushata sensibilizuese me kryqin e kuq shqiptar, për durimin e gjakut në ndim të fëmijëve talasemik, ndima për familjet në nevojë e të tjerë.